Humbje e madhe. Ndërron jetë aktori I njohur shqiptar. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Jetë në moshën. 76 vjeçare aktori I njohur shqiptar. Gjevat qoraj. Lajmi është bërë I ditur përmes rrjeteve sociale nga betim qoraj me anë të një postimi të shpërndar në Facebook. I përjetshëm qoftë kujtimi për ju. Lam të mirë Gjevat qorja, thuhet në postim. Gjevati ka lindur në vitin 1947 në fshatin Karabreg të Deçanit. Ai është I njohur më shumë për filmat, tre dritare dhe një varje, Eternally Child dhe Memory. I njëti së fundmi ka marrë pjesë edhe në serialin Rrushe, në rolin e Farukut. Qoraj vlen të ceket se I takon gjeneratës së parë të aktorve kosovar. Ai gjithashtu nga viti 1972 është punësuar si aktor në Teatrin Kombëtar të Kosovës, dikur Teatri Popullor Krahinor, gjersa ka të realizuar 60 role në kinematografi dhe teatr.